Policia ka nisur hetimet për foshnjën qugje dhe pajet brënda një valixheje në dollapin e banesës së 40 vjeçares Valmira Hasimllari në Korçë. Për të përcaktuar shkaqet e vdekjes, hetuesit i janë drejtuar laboratorit të mjekësisë ligjore në Tiranë. Ata kërkojnë të mësojnë moshën e foshnjës. Kjo për të dalë më pas në konkluzionin nëse kemi të bëjmë me një lindje të zakonshme apo abort. Burime të sigurta pranë grupit hetimor thanë se ekziston mundësia që lindja të ketë qenë normale, pasi fëmija ka qenë i formuar plotësisht. Dyshime këto që konfirmohen edhe nga mjekët specialist. Bashkëshorti i 40 vjeçares Klodian Hasimllari, një ditë më parë jashtë kamerave tregoi se ka dyshime të forta për rrethësinë. Ndërkohë 40 vjeçaria Valmira Hasimllari për shkak të problemeve të shëndetit mendor nuk është në gjendje për të dhënë sqarime rreth shtatzanisë së saj dhe lindjes së foshnjës. Ajo çfarë është mësuar deri më tani ka të bëjë me asistencën që i kanë dhënë familjarët e saj pas lindjes, duke e çuar në spitalin e Korçës. Anemia e theksuar dhe hemorragjia bën që Valmira Hasimllari të ishte në rrezik për jetën e për këtë, ajo është paraqitur për ndihmë mjekësore. Një burim tha se krahas familjarëve ka qenë edhe bashkëshorti i saj, ai që e ka dërguar në spital, i cili vetëm një ditë më parë ka qenë kontradiktor në deklarimet e tij, kur është shprehur se ka pasur dyshime për një abort të bashkëshortes, edhe pse kjo e fundit nuk është kuruar për një gjë të tillë. Në kushtet kur grupi i hetimit e ka të vështirë të marrë në pyetje 40 vjeçaren, është në pritje të përgjigjeve të mjekësisë ligjore për të pasur një pistë të qëndrueshme për ngjarjen. Megjithatë, oficerët e policisë gjyqësore kanë marrë në pyetje familjar të 40 vjeçares, bashkëshortin e saj si edhe fëmijët që kanë pasur kontakte me të. Valmira Hasimllari jetonte në një lagje periferike të qytetit të Korçës me një fëmijë 15 vjeç me probleme të autizmit, si edhe bashkëshortin e saj, i cili më shumë qëndronte në emigracion sesa pranë familjes.